Njoftim. Nëse kërkoni për dyqanin tuaj të bizuterive Tony's Jewelry dhe nuk e gjeni atë në Lakeside Mall në vendin që njihnit, mos u shqetësoni. Atë do ta gjeni në një lokacion tjetër, më në veri, brenda mallit, në qendër të tij. Gjithnjë i gatshëm për të plotësuar kërkesat tuaja për bizut e rastëve tuaja të veçanta. Tony's Jewelry.